Pak ditë pas ngjarjes tragjike, ku një 3-vjeçar u dhunua barbarisht nga edukatorja e kopshtit Stinët në Tiranë, Ministria e Arsimit është vënë menjëhërë në lëvizje, duke ngritur një task force, ku pas verifikimeve rezulton se 8 kopshte private në kryeqytet janë pa licencë. Të dhënat i bëri publike vetë Ministri e Arsimit, Ogerta Manastirliu. 8 subjekteve jo publike, kopshte pra, rezultojnë të mos kenë aplikuar pranë Ministrisë e Arsimit për licencimin për katës, dhe 2 prej tyre i është refuzuar licencimi, për të cilat inspektorët në drejtorinë e përgjithshme të arsimit para universitar po kryejn verifikimet e nevojshme dhe në përfundim do të merren masat përkatëse sipas legjislacionit në fuqi. Mëtej, Manastirliu pralajmëroi se do ketë zero tolerancë te rasteve të tilla ku dëmtohen fëmijët. Dhe sinjalizimit të hershëm në arsimin parashkollor kundër çdo forme dhune apo fenomeni të dëmshëm që të cënon mirëqenien dhe shëndetin e fëmijëve tan. Një kornizë e re e vlerësimit të cilësisë në arsimin parashkollor me standarde të reja për punësimin dhe edukimin në vazhdim të edukatorëve në këtë sistem.